pretenduese e publikut që ju dëgjon në radio apo ndoshta edhe në televizion ka një lloj shqetësimi kur jepni informacione për showbizin e momentit. Si më thënë, çfarë i ka ndodhur showbizit në momentin që nuk është më aq i respektueshëm o interesant ose i referueshëm sa gjithmonë? Po, ka një lloj banaliteti? Ka banalitet, prandaj mua më pëlqen moza. Sepse ka shumë banalitet. Ka dhe moza banalitet. Po tani unë kam filluar shumë e vogël dhe intervistat e para i kam bërë me Redon Makashin, Aleksandër Gjokën, se si më dukesh që isha para tyre. Kisha një përgjegjësi shumë të madhe, por ata ishin trend në Tiranë atë kohë, më kupton? Edhe s'është e njëjta gjë sot, ti sheh gazetare të reja që dalin përpara një personazhi dhe nuk është globalizimi, teknologjia, unë nuk e di cila është arsyeja. Po besoj që gjithë bota e vuan nga një çik të Shkojmë një foto tjetër, për pyetjen ndërkohë, ka një gjë që ty të nervozon Okej, shkojmë aty. S'ka gjë, Solzano na ka qelluar të punojmë në radiot e Top Albania. Edhe ti ke punuar në pjesën më të madhe të radiove që përmendem? Në disa prej tyre të paktën. Te Top Albania nuk kam punuar shumë, por unë radio nuk e kam lënë asnjëherë tamam. Sepse unë kam filluar me radion, pastaj unë u bëra gazetare, po që në radion e parë që punova ishte radio intervista dhe kishte gazetën intervista. Dhe drejtuesi Tani Kristo Sarroja, falenderoj. Më tha mua, djali i mirë i botës medias. Po ishte ai momenti pra që isha e vogël fare, edhe më tha, Dasara tha, zbardhe intervistën e Redon Makashit, që ta nxjerrim të shtunën në gazetë. Zbardhe. Po unë bëra gazetare që aty në fakt. E kupton sepse Pra do ta bëja të pyetjen. Ka një gjë që ti mendon që kjo kohë, ky realitet të ka një borxh, ndjej që ti ke nevojë të thuash një gjë, si më thënë, ka një program që ti nuk e ke bërë dhe që e meriton ta bësh? Domethënë ka një projekt që ti nuk e ke bërë akoma, po ti mendon që ke të drejtë ta bësh? Dhe për arsye nga më të ndryshmet brenda dhe jashtëje nuk është bërë dhe është paksi mëkat. Nëse do mund ta themi kështu. Mua nuk më pëlqen fare vetja kur dal në televizor. Dhe unë jam gazetare aty. Okej. Dhe unë edhe kur kam bërë atë programin që më bëri të famshme, që ti thua unë jam gazetare, pra gati përkthehet shkollati, unë jam vajzë e mirë, nuk jam, pra unë jam gazetare në raport me çfarë nuk je. Jo, nuk ka lidhje në raport me çfarë që nuk je. Si prezantatore, ja do të ta them konkretisht se unë nuk di nuk dua të bëj analiza kur flas për veten, dua të flas me fakte konkrete. Okej. Kur unë punoja kur sa fillova në një redaksi serioze lajmesh dhe kisha kryeredaktor Baba Ramon, drejtoresh lajmesh Ilvën, edhe unë po formohesha dhe po mësoja vërtet gazetarin që ndërkohë kisha shkruar në revista, në gazeta, në kopertina, por aty ishte vërtet vlonte. E gjithë kjo ishte Beti Njuma që Ilva e mori dhe nxori në televizor, të jepte lajmet. Ishte një gazetar shumë e mirë, por unë nuk ndjeja xhelozi. Më kupton? Më kujtua Beti Njuma ka qenë dhe Joni Dasheu. Po mund të kishte ndodhur që ti të thonin ndodhi një gjë e pasaktë aty. Komplekse kisha dhe e dija që nuk kisha natyrë shumë televizive. Më kupton se unë, më thënë, duhet ishte në një gjë, me pak fjalë unë jam gazetare, se s'po di më si të ta them. Shkëmi tjetër. Pra me Salsanon, ke qeshur me Salsanon jashtë transmetimit? Unë kam qeshur, kam një program. Gjatë gjithë kohës. Kam dhe kam një program me të Top Albania dhe para se të hyjam tha mua ta rregullojmë qefin kur të më vish këtu, tha, dhe ishte bashkë me Adin, bënin një program në Top Albania. Ta rregullojmë qefin, ti mua thashë po unë ty dhe ja rregullova me thënë drejtë. Është një emision shumë i bukur dhe kemi qeshur pafund, gjithmonë qeshim patjetër. Dhe kam vënë re që në radio sot qeshet shumë më shumë se sa gjithmonë. Është vërtet. Nuk di nëse është më mirë apo keq, po shkojmë një foto tjetër. Shiko, edhe si kjo foto e kaluar, po edhe unë mendoj që sharmi ka qenë gjithmonë aty. Kam një ndjesi si pedagog shkolle i botës komunikimit që më shumë se ç'duhet i ke rënë vetes ti. Bamedam. Po.
Po, nuk e kam bërë me qëllim këtë, por unë e kam bërë me qëllimin për të Ti ke bërë me qëllimin e mirë. Ashtu dhe, sepse unë për mua media është mision, unë thash jam gazetare, ne i përkasim i brezi që media është mision dhe unë nuk më interesonte se çfarë do ndodhte me mua, se sa të rregulloja media kur ishin vajzat prezantatore të momentit më mision apo pra jo, pra këtë doja të thosha. Shiko, televizioni ka edhe banalitete. Kur them banal, më fal. Një program artistik. Pra ti do prezantosh një program, sidomos tek ne, ka edhe shumë banalitete ose gjëra që duhet i bësh për hir të kuetion. Kurse un jam rritur me Rafaela Karran dhe un o duhet isha një fenomen si ajo, ose rri aty mbrapa dhe jam shumë e lumtur, më kupton, domethënë nuk pranoj dot të mediokritetin Adi, nuk e pranoj dot. Ti praktikisht ke bër atë gjest. Ti ke bër atë që ke bër. Okej, fiks. Çfarë ndodh me Shikoj, di se e kam qef Sandrës dhe sot e kësaj dite edhe po t'jem në ndonjë, për shembull këndon në Gjukundi, janë ambjente si këto, për shembull ishte live në një lokal paracakosh, edhe madje diku ngjitur ishte edhe Aurela e kështu, ishin tavolinat të ngjitur, lokali ishte plot me njerëz e kështu, dhe ndaloj dhe tha sikur të kishte të në qikë më shumë goca si Dasara Tirona akoma, po qa bëhet më edhe, di ke parasysh si flet Sandri. Po për mua është vlerësimi i madh, sepse Sandri është Sandri. Është edhe kur ajo e madhe njerëzore, i drejt për drejt, me atë zërin e bukur padyshim. Edhe prandaj ka dhe mua shumë xhancë edhe unë, nëse kjo është një foto shumë e vjetër, po e di që ruan për mua një kështu, domethënë, që jemi ne ashtu, të drejt për drejt. Shkem një foto tjetër. Në këtu jam gazetare kulture, punoja me sa duket për Wake Up-in, programin e mëngjesit. Duket se me njëherë pasi unë ndrua që si shet më ju të Wake Up-in, duhet këtë që në ajo periudhë,